UNICEF ka nisur fushatën të besoj me në qëndër ndalimin e abuzimit seksual të fëmijëve në Shqipëri, në aktivitetin e organizuar në zonën këmbësore të qytetit të Korçës. Ndër të tjerë kanë marrë pjesë edhe ambasadorja e Suedisë në Shqipëri, Elsa Hastad, përfaqësuesi UNICEF në Shqipëri, Roberto De Bernardi, kryebashkiaku i Korçës Sotiraq Filo dhe sekretaria e përgjithshme e prefekturës Mimoza Gusho. Para disa muajsh, do të thoja që Shqipëria u trondit nga lajmi i abuzimit seksual të fëmijëve. Kjo çështje, ky abuzim seksual tërhoqi vëmendjen e publikut, pasi keqbërësi autori i këtij krimi vinte nga rrethi i besimit të fëmijës, që në këtë rast ishte një vajzë 15 apo 16 vjeçare. Për fat të keq, ky rast na bëri të kujtojmë se abuzimi seksual nuk është një çështje e izoluar. Është diçka që prek çdo vend në botë, një dukuri që prek edhe Shqipërinë. Kjo çështje për UNICEF-in është edhe më shqetësuese, sepse të dhëna tregojnë që mbi 60% e rasteve të abuzimit seksual në Shqipëri prekin fëmijët, pra kryhen kundër fëmijëve. Actually involve children, are committed against children. Ambasadoria e Suedisë ka përshëndetur këtë fushatë të nisur nga UNICEF, duke u shprehur se është shumë e rëndësishme të ndalohet dhuna seksuale ndaj të miturve, e cila po merr përmasa të frikshme. Shfrytëzimi i fëmijëve është një problematikë e përhapur në mbar botën, si në Suedi, ashtu edhe në Shqipëri dhe në vende të tjera. Zoti Roberto përmendi një studim të UNICEF-it pak më parë, dhe po, ai shfaq tregon shifra shumë të frikshme, një në 6 djem dhe një në 4 vajza abuzohen seksualisht para moshës 18 vjeçare. Dhe kjo është një cifër që na frikson të gjithëve, prandaj duhet të angazhohemi për ta luftuar këtë çështje siç po bëjmë sot. Kryebashkiaku Sotiraq Filo ka ndarë me të pranishmit eksperiencën e Bashkisë së Korçës, lidhur me ndihmën që jepet kësaj kategorie, ndërsa ka ndarë edhe mendime se si mund të punohet edhe më mirë në këtë drejtim. Në Bashkinë e Korçës, të gjitha rastet e shkeljes të drejtave të fëmijëve, format e ndryshme të dhunës apo abuzimit seksual, pas identifikimit dhe referimit, janë diskutuar dhe menaxhuar nga grupi teknik ndërsektorial, sipas protokollit dhe ligjit për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Ne të gjithë, sidomos aktorët që kanë përgjegjësi të caktuar institucionale, ligjore, por dhe morale, duhet të bëjmë shumë më tepër për sa i takon adresimit të kësaj problematike, jo në fazën e ndëshkimit me masa trepta në momentin që fenomenet tilla ndodhin, por mbi të gjitha në drejtim të parandalimit të këtyre rasteve. Prandaj janë shumë të rëndësishme fushata ndërgjegjësimi, si fushata e sotme të besoj, në kuadër të cilit kryen ndërgjegjësimi i gjithë popullatës për fenomenet tilla të dëmshme.